ku mishin vesh se ka një më këte filoni, këtë shokë shkeshin. Në fshatin Kolesian, pavarësisht ditëve pa dëbor, ku mungesa e kësaj të fundit vjet e re për faktin se jemi në dimër, banorët kanë nisur përgatitjet. Ismet Spahia është një prej banorëve të këtij fshati, i cili tregon se ka marrë masat e nevojshme për ta përballuar këtë stin. Nas Kolesionas fillim heret për dimin, pregatnita heret, kur të vëjë dimi si vënë mo qeko adet ki ven, i në të pregatitën, hishimi për blektorin. Ata i kena përsohë këtë vallaj. E në dërmët për mu gëro, një vishun për e. Për mu një kintal. Mikpritja shfaqet tek çdo kush që i afrohet derës së shtëpisë së tij. Ismeti i kujton me nostalgji kohën kur banesa e tij vizitohej shpesh nga miq e shok. Ai sot është 83 vjeç e kujton se këto vizita nuk janë më si dikur. Vallaj, si rrallë. E në më s'kan hub. Për shembull që kjo urtë, në 7-8 vede të nuk reke bash. Jo, nuk reke. Një tjetër banor i Kolesianit është Haxhi Bulica, edhe pse prej disa vitesh jeton larg fshatit, ai vazhdon ta mbajë të fortë lidhjen me të. Kam lind, jam rrit, kam shumë dashuri të rri në këtë vend. Edhe sikur vetëm, pa ashtu, sa të kem mundësi televizi, edhe furton me qenë, unë çdo ditë jam këtu. Edhe pse dimri ka ardhur pa dëborën e zakonshme, banorët janë të gatshëm për çdo të papritur të motit.